Besojmë që kjo metodologi që kemi reflekton realitetin, sepse ndryshimet mes qendrave shëndetësore, ne kemi dalë dhe jashtë Tiranës, kemi shkuar në Berat, kemi përfshirë dhe i qendrë shëndetësore të Beratit, gjithse si ngelim në zonat urbane, luhatjet mes qendrave shëndetësore janë të vogla dhe na bën të mendojmë që edhe po të shkonim në një qytet tjetër, të zgjidhim një popullat, të testonim, rezultati do të ishte i tillë. Pra, duket që është një rezultat i konsoliduar për zonat urbane të Shqipërisë, ndoshta po të përfshinim moshat më të reja dhe zona rurale mund të ulej pak 9-70%, por e theksoj edhe një herë që nga pikpamja e rezultatit si seroprevalencë është e konsoliduar. Pra kemi besim për këtë dhe do ta them me këtë tjetër, ndryshe nga dhjetori, kur jemi surprizuar, kësa radhë nuk jemi surprizuar, jemi brënda kufive të hipotezës sonë për prake. Lidhë me partneritetin, është kërkuar partneritetit gjithë aktorëve të mundshëm, është bashkëpunuar me gjithë aktorët e mundshëm, kanë dhënë në ndimes në tyre të gjithë aktorët e mundshëm, në të gjitha rrethanat, edhe qeveria shqiptare ka qenë e përfshirë në këtë proces, dhe si që u tha edhe në takim në sotëm, jo vetëm që janë dhënë fondet, cilat janë modeste, do të pranem, janë modeste për studime të tila, por është bërë dhe një vendim i rëndësishëm, është mbështetur qendra imunologjisë, e cila ishte në një vështirësi, jo të vogël, në fillim të vitit. Dhe një farë mënyre, janë gjetur disa zgjidhje të rëndësishme për ato. Pra, lidhur me rezultatin e seroprevalencës, ne jemi, si të ashtë bindur, që e i reflektor realitetin, se si shkontribuar në këtë rezultat, ka debat, mund diskutojmë, kemi fakte tjera për të diskutuar këtu, për të ofruar shikuzve. Do të theksoja një element tjetër, se që ndodhë në Europë, kemi parë dhënat e Mbretërisë Bashkuar, dhe na duhet theksojmë edhe njëherë për ta këthyër të kë historia imunitetit, si përkthehet ai në vijim të pandemisë e tjera më radhë, atje seroprevalenca është 92%. Pak të në një kotë në gjashtë me tonin, diçka një muaj mbas këti. Që do të thot? Që do të thot, të mos gënjemi nga nivellet e identifikuara të seroprevalencës, sepse varianti Delta është jashtëzakonisht agresiv dhe një farë mënyre kërcënon shëndetin publik edhe kur arrijen bulesa shumë të larta vaksinale.